Në instrumentin e pianos. Ke një pjesë që e ke të preferuar? Po. Ha. Cila është për shembull ajo? William Gillock, valsi i dytë. Valsi i dytë, ë? Të pëlqen shumë? Mhm. A ke ti një pjesë të preferuar që do doje ta luaje në piano? Po. Që nuk e ke mësuar ende, po që të... Po janë dy në fakt. Ha, cilat janë ato? E para është Rush. Aha. Dhe e dyta është Moonlight Quartet Sonat. Ti do që të bëhesh pianiste e famshme? Po. Shumë e famshme. Ku do doje ti të luaje? Në Vjenë, në Austri, kudo në botë. Do të pëlqente që të bëje. Ke, ke ti ndonjë pianiste që e ke shumë qejf ose pianist që është shumë i njohur që të pëlqen ty? Po, është Juja dhe është Aleksandra Dovgan. Mhm. Të dy që ty të pëlqejnë shumë, apo jo? Po. Që i ke me shumë pasion. Po koncertet, i ndjek koncertet e këta?